Përshëndetje nxënës. Ja ku u takuam përsëri. Sot do vazhdojmë me abetaren e punës. Çfarë do të bëjmë? Do të shohim punimin e shkronjës zh të madhe të shtypit dhe shkronjës zh të vogël të shtypit. Siç e kemi parë edhe më përpara, këto janë format e të shkruarit të shkronjës zh të madhe të shtypit dhe shkronjës zh të vogël të shtypit. Zh e madhe e shtypit. Edhe kjo lexohet zh e madhe e shtypit. Shikoni. Këtu shkronja f është e vogël, këtu shkronja f është e madhe. Por e kam paraqitur në të dyja format sepse shpesh e ndeshim në të dyja mënyrat, edhe në këtë formë, edhe në këtë formë. Ama ju duhet ta dini që në të dyja rastet e paraqitura ajo lexohet është shkronjë zh e madhe e shtypit dhe e lexojmë shkronja zh e madhe e shtypit. Vazhdojmë me shkronjën tjetër, është shkronja zh e vogël e shtypit, forma e shkrimit të shkronjës zh të vogël të shtypit. Ne kemi mësuar ta shkruajmë shkronjën z dhe shkronjën zh, dhe për të shkruar grafikun e shkronjës zh nuk e kemi edhe aq të vështirë. E kemi më të lehtë se sa shkronjat e tjera. Shohim hapat që ndiqen për të shkruar shkronjën zh të madhe të shtypit dhe shkronjën zh të vogël të shtypit. Ju ka ndihmuar mësuesja me shigjetat përkatëse. Elementi i parë, elementi i dytë, elementi i tretë. Vazhdojmë me shkronjën h. Elementi i parë, i dytë, elementi i tretë. Përfundoi shkronja zh e madhe e shtypit. Shkronja zh e vogël e shtypit, përsëri me të njëjtat mënyra. Elementi i parë, i dytë, i tretë. Vazhdojmë me shkronjën. Përfundoi. Vazhdojmë me shkronjën zh të madhe të shtypit, që është një formë tjetër e paraqitjes siç u thash edhe më parë. Besoj se e kuptuat. Edhe njëherë ju kujtoj që shkronja zh ishte një shkronjë bashkëtingëllore dhe shkronja zh është një shkronjë dyshe sepse përbëhet nga dy shkronja z dhe h, në shkrimin e së cilës ne nuk kemi thashë edhe njëherë vështirësi, pasi shkronja z dhe h e kemi mësuar edhe më përpara. Format e të shkruarit janë shtypi dhe dore, shtypi që ne po i mësojmë sot dhe dore që do t'i mësojmë në orët që vijojnë. E mësuam grafikun e shkronjës të madhe të shtypit dhe të vogël të shtypit. Për ta shkruar sa më bukur atë, do të ushtroni në fletoret tuaja të modeluara. Kur ju të bindeni që e keni shkruar sakt, bukur dhe të gjitha elementet përbërëse, do të vazhdoni të punoni dhe ushtrimet që janë dhënë në abetaren tuaj të punës. Një nga ushtrimet është edhe kjo. Shkruaj fjalët me kuptim të kundërt. Mësuesja ka dhënë disa fjalë këtu. I lexojmë së bashku. Duket, vesh, vlerësoj. Si do t'i formojmë fjalët me kuptim të kundërt? Si do të veprojmë? Më ndiqni. Duket. Zhduket. Vesh. Zhvesh. Vlerësoj. Zhvlerësoj. Po t'i shohim me vëmendje, para se cilës fjalë, para fjalës duket, vesh, vlerësoj, kemi shkruar shkronjën zh, zhduket, zh, zhvesh, zh, zhvlerësoj. Se, krijuam fjalën me kuptim të kundërt. Pra, çfarë kuptoj? Disa fjalë bëjmë ose i krijojmë ose shkruajmë fjalën me kuptim të kundërt duke u vendosur shkronjën zh përpara. Këtë veprim bëm edhe neve tani. Kemi shkruajtur fjalët me kuptim të kundërt për fjalët e dhëna duke u vendosur atyre shkronjën zh. Ndërkohë, tani do të shkruajmë fjalit. Do t'i plotësojmë. Si do t'i plotësojmë? Do të mendoni. Kam dhënë për fjalin e parë fjalën zhytëm, për fjalin e dytë fjalën zhvendosi dhe për fjalin e tretë fjala zhvishet. Mendoni, mund të shtoni fjalë nga më të ndryshmet për të plotësuar fjali, por ama fjalët që do të shkruani, fjalët që do të plotësoni në vendet bosh, duhet të ketë kuptim fjalia.
Pra ti vendosin në mënyrë të tillë që fjalët e vendosura duhet të ndërtojnë një fjali me kuptim. Ju besoj që po mendoni, ndërkohë edhe mësuesja ka menduar dhe ja vazhdojmë së bashku. Unë zhytem, ku zhytem? Në det. Pra, unë zhytem në det. Zhytem. Është një veprim që e kryjmë kur hym në det. Kur futemi thellë në det. Po fjalinë e dytë. Agimi zhvendosi. Fjalën zhvendosi është fjala me kuptim të kundërt, fjala e kundërt e fjalës vendosi, që do të thotë zhvendosi, lëviz diçka, lëviz një objekt. Dhe në rastin tonë, fjalin që e kam plotësuar unë është agimi zhvendosi tavolinat. Vazhdo me fjalin e tretë, zhvishet një vajzë vogël. Çfarë ka bërë kjo vajzë vogël? Tani ka filluar të zhvishet vetë. Ola zhvishet vetë. I plotësuam fjalit me fjalët që mungonin? Unë kam menduar këto fjalë, por ju mund të mendoni edhe fjalë të tjera, mjafton që fjalia që do krijoni të ketë kuptim. I lexojmë edhe njëherë së bashku fjalit e plotësuara. Unë zhytëm në det. Agimi zhvendosi tavolinat. Ola zhvishet vetë. Shikoni me kujdes. Në fillim të secilës fjali kemi filluar me shkronjë të mave dhe në secilën fjali kemi vendosur në fund të saj shenjën e piksimit. Këtë gjë do të bëni edhe ju kur t'i shkruani në fletoret tuaja të punës. Këtu kam dhe një ushtrim tjetër, mësuesja, që edhe ju e keni në abetarën e punës. Qarko fjalën e saktë. Si do ta qarkojmë? Kam dhënë, kamioni e bënte shumë. Kam dhënë dy fjalë, zhavor dhe zhurmë. Çfarë bënte kamioni? Cila është fjala e saktë që do të përdorim për të plotësuar fjalin? Të njëjtën gjë edhe këtu te fjalia tjetër. Çdo ditë kam dhënë dy fjalë, zhytëm apo zhvishëm në det. Vazhdojmë me fjalinë e parë. Kamioni bënte shumë zhurmë. S'kemi si ta shkruajmë zhavor, sepse kamioni nuk bën zhavor, apo jo. E shkruajmë fjalinë. Kamioni bënte shumë zhurmë. Vazhdojmë me tjetrën. Çdo ditë zhytëm në det. Kjo është fjala që duhet për të plotësuar fjalinë e saktë. E shkruajmë. Çdo ditë zhytëm në det. Pra edhe njëherë lexojmë fjalit e sakta. Kamioni bënte shumë zhurmë. Çdo ditë zhytëm në det. Si që shikojmë, e theksojmë, e përsëritim që mos ta harrojmë. Në fillim të fjalis, fillojmë me shkronjë të mave dhe në fund të saj vendosim shenjën e piksimit, që në rastin ton është pika. Tani duke ju falendëruar për vëmendjen, pasi erdhi rada juaj që të punoni në mënyrë të pavarur, duke mbështetur dhe të ju ndihmuar me ushtrimet që zhvilluam, çfarë do të bëni? Kemi dhënë figurën? Do të shkruani në fletorën tuaj të modeluar dy rrishta me shkronjën zh të madhe të shtypit dhe zh të vogël të shtypit. Në qoftë se ju akoma nuk keni të bindur që nuk e keni mësuar akoma mirë, mund të ushtroni në një fletore tjetër të ABC-s. Dhe pasi të bindeni që e keni shkruar, e keni mësuar të shkruani sakt, shkronjën të madhe të shtypit dhe të vogël të shtypit, do të përshkruani figurën. Shikojni me kujdes, dhe në fjalit që do përdorni, mund përdorni edhe fjalë që kanë shkronjën zhba tjetër, sepse këtu kemi një zhytës. Do dalloni fjalët ku keni përdoru shkronjën zh. Faleminderit për vëmendjen. Fund të mbarë, miru takofshin në orët që do vijojnë.